pa diskutim që fokusi është tek zgjedhjet, jo vetëm tek politika, jo vetëm tek fushata, por edhe tek raporte, qofshin ato paraprake, rekomandimet të cilat vijnë. Për shembull, kemi qenë të vëmendshëm se çfarë na shton nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit, cili doli në një konkluzion para dy ditësh ku duket se Elbasani, i cili do të jetë në test, ju se kemi kaluar më herët, por që ka dhe votimin elektronik, ka një mangësi, le të themi, në procedura të cilat do duhet që të ndjekin dhe mbetet si rekomandim që atje të investohen dhe të shihen më me kujdes. Po ashtu duket se janë parë disa momente tjera të cilat kanë të bëjnë me listat, kanë të bëjnë me vjetërsimin e tyre që i bëjnë pamundur qytetarët që realisht të informohen janë apo se janë në këto lista. Ka disa çështje të cilat kërkojnë vëmendje. Kështu që për këtë arsye unë sot jam me Anda Kryetarin, një prej koordinatorëve në fakt, cila do ta sjell në vëmendje problematikat. Përshëndetje, mirë se erdhe. Edhe shumë faleminderit. Rezi që kemi studio sepse ka interes sigurisht, është gjithë një proces që shkon tek qytetarët në fund ditës. Ku është e përqendruar aktualisht puna? Atëherë, ne për momentin Komiteti Shqiptar i Helsinkit ka 15 monitorues afatgjat, të cilët i kemi vendosur në 14 prej bashkive të vendit, edhe këtyre i shtohen 5 monitorues të tjerë qendror, të cilët përbëhen nga stafi Komitetit Shqiptar të Helsinkit, edhe kryesisht janë juristë. Për te i kësaj, neve kemi zhvilluar disa misione monitorimi, si që përmendet edhe ju, mbi listat, mbi konstituimin e KZAZ-ve, mbi punën e tyre, më pas edhe mbi ngritjen e KQV-ve, të cilja deri në monitorimin ton të fundit, të cili u zhvillua pikërisht në Elbasan për shkak të vëmendjes së shtuar që për i kushtojmë kësaj bashkijeni, u konstatua se KQV-t ende nuk ishin ngritur, ndërkohë që limiti për të ngritur ato ishte 10. Kjo ka ardhur prej vonesave të subjekteve zgjedhore, kryesisht në përçimin e listave të propozimeve të antarëve të KQV-ve. Edhe këto lista janë përcjell ose të vjetruara, ose të paplota, pra pa dokumenta suportuese, edhe kësaj po pasjellin edhe më tepër vonesa në ngritjet e administratës lokale, siç kishim edhe vonesa në ngritjen e administratës së KZAZ-ve. Tani, sepse gjithmonë është pyetja dhe fokusi është tek Elbasani, ne vijmë dakord që në Elbasan, sepse atje kemi bashkinë më të madhe, ne kemi patur si eksperiencë, por ka qenë thuajse në njësi dhe paralel në fakt janë tre bashki, po ato janë më të vogla, kështu që besoj Elbasani do të jetë në fokus. Le të themi, tjetër problem atje që ta lëm pas Elbasanin, nuk është se nuk është bllokuar procesi ose thjesht janë rekomandime të cilat ata besoj janë të interesuar dhe duhet i vënë në zbatim. Çfarë është konstatuar tjetër? Një rekomandim tjetër të cilin ja përcollëm edhe komisionerit qendror të zgjedhjeve vetëm një ditë më parë, ishte pikërisht që qytetarët e Elbasanit duken disi të painformuar e për faktin që atje po testohen aktualisht PEV-nat, pra pajisjet elektronike të votimit edhe numërimit. Për këtë arsye, sidomos KZAZ-ja 47, e cila përmbledh të gjithë zonën rurale të Elbasanit, ka qasje të limituar te këto PEV-n për shkak të këtij informacioni i cili nuk është i përcjell ende, ndërkohë që jemi vetëm pak javë përpara procesit zgjedhor. Kështu që neve kemi rekomanduar që të bëhet një fushat, e cila të jetë pak më e gjerë se sa thjesht vendosja e banerave pranë qendrave se ku po testohet PEV-n-ja, në mënyrë që këto të kenë qasje përpara procesit të votimit, edhe mos ketë këto problematika të shfaqura në datën 14 maj, por ato familiarizohen me të më parë dhe mos kemi tentativa për fshehjen e votimit familjar nëpërmjet ndihmës sepse nuk e kuptojmë pajisjen elektronike. Që gjithmonë e kemi prezent, pastaj na vjen është argument i gatshëm. Se ne kemi edhe këtë, e kemi bërë si traditë për fat keq që voton i parë i shtëpisë për gjithë në fshatra. Kjo është fenomen që vjetër gjithmonë. Ai vjetër dhe absurd, po gjithsesi çështje zgjedhje dhe çështje mundësie, jo më shumë se sa mungesë informacioni, por na mbetet vetëm për t'i kanalizuar në formë ligjore, në formë të rregullt. Kemi anda edhe problemet e tjera në këto bashkit, apo vetëm Elbasani ka qenë në fokus, sepse nuk ta kemi vetëm në Elbasan. Është e njëjta situatë? Neve faktikisht po fokusohemi tek Elbasani, për shkak sepse aty e kemi edhe qendrën, një prej 14 qendrave të monitorimit, por duke gjykuar nga zgjedhjet për para një viti, zgjedhjet e pjesëshme vendore të cilat u realizuan në Vlorë, ato ka shfaqur shumë më tepër probleme se sa zgjedhjet të cilat u zhvilluan në KZAZ-n 40 në Tiranë një vit më përpara, 2021-shën. Prandaj mund të kemi këtë idenë e cila është që vendet pak më rurale, sa më larg qendrës të shkojmë, aq më tepër problematika shfaqet. Se për shkak të mos informacionit të mirë etj etj siç e përmendëm më përpara.
Ndërko, edhe kjo çështja e listave, që ju e keni evidentuar dhe ju e cekët, po unë dua të qëndroj sepse janë disa rregulla të cilat janë vendosur në fakt nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pa diskutim që ne kemi marrë informacione dhe e dim një pjesë e shqiptarëve që edhe nëse ti futesh në KQZ mund të dali emri, dhe nëse ti futesh në Jillbenia mund të dali emri, por kjo zë thotë që gjithë kanë akses. E drejtë. Dhe përderisa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e ka pra atë të përcaktuar dhe duhet që dhe ato lista t'jen aty fizikisht për të parë dhe për të mos sjellë më pas probleme. Është evonuar raport me zgjedhjet e mëparshme, ka ndonjë neglizhencë, është mund t'na krijohet problem. Si e keni evidentuar, si e keni parë, çfarë keni shkruar raport? Ne faktikisht e shikojmë në tre momente afishimin e listave. Momenti i parë është afishimi i ekstrakteve zgjedhore, të cilat janë lista jo përfundimtare, le ta themi në gjuhë popullore. Këto lista afishohen diçka më pas se 20 ditë pas dekretimit. Edhe pas dekretimit të datës së zgjedhjeve, edhe më pas ripublikohen çdo muaj që t'i japi qytetarëve mundësinë që t'i verifikojnë këto përpara momentit t'i verifikojnë ekstraktin e tyre përpara momentit të shpalljes së listave përfundimtare, të cilat është edhe më e vështirë ti ndryshosh momentin në ekstrakt. Në momenti i dytë është njoftimi në shtëpi i zgjedhësve, të cilin ne e përforcojmë çdo vit, por gjithmonë shfaqet problematik. Njoftimi në shtëpi përmban ekstraktin e familjes, pra nëse jemi tre persona të cilët konstituojnë një familje ligjërisht edhe jetojnë në të njëjtën shtëpi, atëherë ky ekstrakt i përcillet kujdo person të moshës madhore i cili gjendet në shtëpi në moment. Ka ndodhur? Është praktik? Shumë rrallë. Këtë vit, po, pikërisht. Shumë rrallë, edhe ne kemi bërë gjithmonë rekomandimin që institucionet duhet i kushtojnë më tepër vëmendje, por rrallë herë bëjnë. Këtë vit kemi pasur përfundimin e këtij procesi vetëm në pak bashki, por gjithnjë jashtë afatit. Ai ka një afat 60 ditë pas shpalljes së ekstraktit të parë të listës së zgjedhësve, por rrallë herë respektohet. Ndërkohë në Tiranë ende kemi banorë të cilët pretendojnë se nuk e kanë marrë këtë ekstrakt për një arsye apo një tjetër, edhe ky mund të jetë faktor makro apo mikro i keq menaxhimit, ndërsa momenti i tretë është ai shpalljes së listave përfundimtare, të cilit e përmende pak më përpara. Këto afishohen, duhet të afishohen 35 ditë përpara zgjedhjeve, por kemi vënë re disa mungesa në disa prej bashkive, si për shembull Tiranë, Durrës, Elbasan, po. Tiranë është gjithmonë problematike, shfaqet gjithmonë e tillë. Tani, nëse sot ne, andaj që flasim, unë do dua të shkoj dhe të shoh emrin tim në listë në qendrën e votimit. E kam atë? Në shumicën e rasteve tani është ok, pra janë shpallur të paktën një herë, por në disa raste të tjera, për shembull disa QV i kanë qendra votimi, i kanë të afishuar listat në fragmente të ndërtesës, të cilat mund të preken lehtësisht nga kushtet atmosferike, edhe për shembull tek qendrat e votimit të cilat ndodhen përballë në shkollën Sami Frashë, ato janë afishuar në murin frontal të godinës, edhe janë prekur nga shira që kemi pasur sot. Po, duhet të ribëhen. E njëjta gjë ndodh mbar në Republikë, shihet si një ndër faktorët të cilët e dëmtojnë më lehtësisht. Së dyti, janë në disa raste goxha vështirë të aksesueshme, sepse për shembull sërish përmendim rastin e shkollave, në rastin që ato nuk shpallen në murin frontal, shpallen brenda godinës së shkollës, tek pjesa e xhamave të parë, por dihet që nga distanca nga dera, nga kangjëlla, deri atje është një distancë konsiderueshme që nuk shikohet dot me sy të lirë, edhe si rrjedhoi të nevojitet që tjetë roja prezant pa të hapi derën, që në disa raste ka pasur edhe roje të cilat kanë mohuar qasjen e vëzhguesve ton, sepse ka student brenda nxënës. Orën e mësimit është drejta e tyre edhe për çështje të po që janë problematika që evidentohen. Tani a duhet i mëshohet të promovohet edhe të njihen qytetarët që gjendet edhe në mënyrë elektronike përveç kësaj forme? Pa tjetër që po. Edhe ne kemi vënë re, po, ne kemi vënë në re deri diku që edhe njësitë administrative, ku shpallen pikë së pari ekstraktet e zgjedhësve, pra lista paraprake, ato e bëjnë shpesh këtë informimin që këto informacione ju mund t'i gjeni edhe online, sepse në momentin kur ne bëm verifikimin e parë, vëmë re që shumë prej listave nuk ishin shpallur ende, pra kishim disa qendra votimi që ishin shpallur edhe disa të tjera që mungonin, edhe unë personalisht isha një nga zgjedhësit emri i cilëve mungonte tek njësia administrative ku unë supozohet votoj, edhe shkova bashkëbisedova me një nga përgjegjësit e gjendjes civile, e cila më informoi direkt që këtë gjë mund ta gjesh edhe online tek KQZ-ja apo drejt për drejt tek Jillbenia. Po, nëse nuk e gjen emrin e listë, ka pasur edhe raste të tilla, për arsye që unë nuk di, ti them, do të thotë mund të keni raporte.
Por dalim tek zona filla, çfarë duhet bëjë një qytetar? Rëndom qytetarët për shkak se nuk i zhvillojnë këto tri hapat, siç e përmenda unë më përpara, pra verifikimin e listave paraprake, njoftimin në shtëpi nga autoritetet, edhe verifikimin e listës përfundimtare, njihen me këtë informacion vetëm në ditën e votimit kur qasen tek qendra e votimit në cilën kanë votuar më parë, edhe shikojnë që papritur nuk janë më pjesë e saj apo për çfarëdo lloj arsye që kanë ndryshuar qendra votimit. Në këtë rast, ata duhet i qasen sa më shpejt gjykatës së rrethit, edhe të marrë një vërtetim për të ndryshuar qoftë edhe një informacion të vogël të ekstraktit, apo qoftë edhe qendrën e votimit. Gjykatat janë përgjegjëse për ta mbyllur këtë proces jo më vonë se 6 orë përpara mbylljes së votimit. Pra gjithmonë, nëse një qytetar i qaset gjykatës, edhe ne monitorojmë gjithmonë këtë proces, pra gjithmonë mbulojmë edhe gjykatat gjatë ditës së zgjedhjeve, të paktën, duhet ta marrin këto që mos i pengojnë në qasën në votim. Po, po. Ky fenomen ka sjell fluks se unë mbaj më ndër vite, nuk e di si mund tjetë tani, po, edhe për shkak zhvillimit, edhe për shkak të shumë gjarjeve që kanë ndodhur, zhvendosjeve, ideja është tani të kuptojmë që na ka penalizuar ose është evidentuar në zgjedhjet e mëparshme. Kryesisht, edhe arsyeja sepse ne gjithmonë rekomandojmë fortësisht njoftimin në shtëpi, nëpërmjet të cilit edhe qytetari më neglizhent mund të marrë vesh që ekstrakti i tij ka ndryshuar edhe mund të marrë procedurat e posaçme për ta ndryshuar apo për të shkuar direkt tek ajo qendër votimi sipas ndryshimit. Ne vërejmë që nëse një qytetar nuk e gjen emrin e tij në qendrën e votimit, ai nuk i qaset gjykatës. Ka tendencë mos ta bëj këtë, por thjesht të lër procesin e votimit, ta abandonoj atë edhe të kthehet në shtëpi. Procedurash tani duhet shkosh të ndjekësh. Por tek sa janë pak të informuar. Do e thonë jo të gjithë e dinë që duhet i qasen gjykatës pa të arrinë të votojnë. Kështu që neve gjejmë njoftimin në shtëpi, diçka shumë të rëndësishme për ta garantuar mëtej procesin e kryerjes së votimit edhe për demokratizimin e mëtejshëm të vendit, sepse si që dim, sa mëtej për turnout të ketë në përfundim të ditës së votimit, aq më optimist është për situatën e demokracisë në Shqipëri. Ne sot e që flasim është pikpyetje në fakt edhe mënyra se si do të votohet, mendoni se kanë qytetarët informacion, fleta e 2 javë ndaj, në? Praktikisht vetëm 2 javë kanë mbetur, se duket si një kohë e gjatë, por jo, se fushata ka nisur herë de facto, po që është më data e zgjedhjeve shumë afër. Nuk e di, keni një informacion, jeni interesuar për të parë fletët e votimit, janë prodhuar, shtypur, sepse ato janë një procedurë që shkojnë jashtë për çështje të sigurisë. Në çfarë faze jemi? Fletët e votimit janë miratuar, sepse patëm edhe çështjen e vendosjes së emrit të kryetarit të koalicionit bashkë fitojmë aty. Por për te i kësaj, është gjithashtu vendosur që edhe tri bashkit ku do të pilotohet këtë vit votimi dhe numërimi elektronik, gjithashtu do të pajisen me fletë votimi fizike, që në mundësi të çardolloj procesi cili shkon keq me mirë menaxhimin e votimit elektronik, ato të kenë mundësin të votojnë në përmjet letrave, si që është bërë edhe pra, më përpara. Jo, do më zërshmërisht, do kemi dy votime, sepse në këto bashki ne kemi pra proceset të cilat janë të gjitha elektronike. Ideja është këto letra, që këto fletë votimi, me sa po kuptojmë, do t'jenë për ato raste kur blokohet. Drejt. Se duket sikur ne do ata që janë, nëse do të ishim në Elbasan do të bënim dy procese. Jo. Edhe kështu dhe ashtu, por jo. Pra, ajo që ne po themi që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i përgatitur që të ketë një rezervë të fletëve të votimit, të cilat do t'i vijnë në dispozicion atyre në rast të një avarie. Për shembull, ne kemi patur probleme në zgjedhjet e mëparshme për identifikimin. Çështja e identifikimit ka qenë problem në disa zona, mbaj mend që u tha që nuk ka qenë koha e durë që këta persona të trajnoheshin, çështje teknike, të cilat më pas edhe besoj kanë qenë pjesë e raporteve dhe që janë evidentuar. Kështu që urojmë që të paktën në këto zgjedhje, edhe pse kemi të shtrirë dhe tashmë kemi edhe e kemi të gjithë pra elektronik procesin në Elbasan edhe dy njësi tjera, dhe do të shohim pra se si realisht do të funksionojë. Sot që ne flasim, i kemi, është mbuluar me gjithë numrin e dur, janë të gjitha fletët? Është vendosur numri. Nuk kemi informacion nëse janë printuar ende, sepse gjithsesi shpërndarja do të ndodhi disa ditë përpara zgjedhjeve, kështu që jemi në një afat goxha të hershëm në këtë moment që ne flasim. Shpërndarja ndodh nga KZZ tek KQV, edhe ndodh një ditë përpara zgjedhjeve. Kështu që materialet nuk nevojiten deri pak ditë përpara këtij afate, edhe nëse i kanë marrë masat ndërkohë.
Kush është strategjia që do të ndiqni? Më shpjeguat se ku jeni të vendosur, në sa pika, përmendët pak më herët gjykata, por nga specifikat që do të kenë, si do të funksiononi në ditën e zgjedhjeve? Neve do të mbulojmë si gjithmonë në qendrat e votimit për parë parregullësit, nëpërmjet sërish vëzhguesve afatgjatë të cilët ne kemi, të cilët janë një numër pak më i madh se sa ato 20 të cilët përmenda deri tani. Edhe në mënyrë për të vënë re më tepër parregullësit që do të ketë në terren, se sa parregullësit minimale dhe teknike të cilat jemi fokusuar, por që gjithsesi neve do të mbulojmë qendra votimi edhe këtë vit. Çfarë mendoni se do të jetë le të themi pika kryesore e problemit? Ju keni një eksperiencë ose ku do të keni vëmendjen më shumë të përqendruar ose do të jenë ato probleme që i kemi mbartur ndër vite? Nuk e di çfarë mund të sjellësh në vëmendje. Ne presim pak a shumë të njëjta gjëra, pra kemi tendenca që sado të rralla ekzistojnë ende të votimit familjar, të operatorëve teknik të KQV-s, të cilët tentojnë të apo ndihmojnë votues të votojnë që nuk lejohet. Ata që të asistojnë aty që që nuk lejohet. Sepse të ndihmoj një person për të votuar për shkak të pamundësisë fizike, po, duhet vetëm një familjar apo një votues tjetër i qendrës së votimit, edhe ky votues nuk lejohet të ndihmojë më tepër se një person. Edhe ndërkohë shikojmë këtë nën të kodit zgjedhor të shkelur gjerësisht nëpër Republikën e Shqipërisë. Gjithashtu shikojmë njerëz të cilët ose i kemi parë më parë edhe presim deri diku ti shikojmë edhe këtë vit persona të pa akredituar, pra pa badge-in e akreditimit, të cilët nuk janë staf ose nuk aprovohet që janë staf nëpërmjet mosmbajtjes së akreditimit, stafi KQZ-s, i KQV-s apo vëzhguesi akredituar i një subjekti zgjedhor, i një organizate e tjerë, të cilët qëndrojnë gjerësisht të brenda KQV-s, edhe ushtrojnë një farë presioni mbi votuesin sepse munden që nëpërmjet largësisë të marrë një ide mbi votën të cilën ti ke hedhur. Edhe ne gjithmonë e kemi shtuar këtë gjë se është duket, nuk është se ka lidhje me po tani, duket se është bërë praktik që të paktën ato njësi të gjithë e din kur ka ardhur, madje të thonë edhe orën, edhe çojnë për llogaritë të subjekteve politike, çojnë kalkulimet pa u marr baza dhe pa ashtu flasin e përqindje. Pra pa u zhvendosur materialet të cilat më pas do të numërohen, do të hapen kutitë etj etj që nis puna. Po thuaj se të gjitha struktura subjekte politike nuk po i drejtohen pra një subjekti, ka qenë kështu edhe më herë, po tani kanë sofistikuar. Kanë struktura që tregojnë edhe me trunk sa nga familja kur erdhi, edhe mbajnë shënime paralele. Domethënë duket që ka disa elemente të cilët janë pra të rëndësishme që të duan vëmendje. Ndërkohë ka një moment tjetër që është pjesë e debatit dhe bëhet fjalë për postura të cilët janë të vendosura, si nga Partia Socialiste ashtu edhe nga Partia Demokratike. Si e shihni këtë? Tani unë s'po hy se gjithë i din shqiptarët janë pjesë e debatit, ju jeni në vijën e parë të punës, është për dishmëris për komentoj se... Atëherë, neve kemi vënë re që pranë KQZ-s ka pasur goxha denoncime mbi pozicionimin e posterave në vendet në të cilat ato nuk duhen vendosur sipas rregullave të kodit zgjedhor. Për te kësaj, KQZ-ja po merr masat e duhura duke i dënuar subjekte zgjedhore të cilët po aplikojnë këtë gjë. Ndërkohë, për sa i përket kontentit të posterave, KSH nuk kanë ndërmarrë një mision monitorimi për këtë, por sepse nuk e kemi tagër edhe nuk kemi ekspertizën e duhur për ta bërë për momentin, ndërkohë që marrim shkas të thrasim institucionet të cilat janë përgjegjëse për kontrollin e kontentit të materialeve publike, ti verifikojnë këto edhe nëse përbëjnë në raste të hate speech, pra të gjuhës së urrëties, apo të diskriminimit, të marrin masat e duhur andaj cili do subjekt zgjedhor. Ndërkohë, fondet e fushatës kanë qenë sërish një tjetër çështje, u duk sikur mbeti vetëm në kuadër të retorikës politike, por nuk e di nëse kanë qenë në fokus, janë ose nuk janë shqetësim, keni shkuar për te këtyre deklaratave me mbledhjen e informacionit, kush nga subjektet është problem, një dalë konkluzionet tila, po vërehen këto? Neve kemi prekur faktikisht legjislacionin për partitë politike, i cili është ligji 8580 në mos e gaboj, i cili për opinionin e Komitetit Shqiptar të Helsinkit është pak zgjerues ndaj hendekut të mos barazis midis subjekteve zgjedhore të cilat garojnë, sepse në këtë rast, nëpërmjet nenë 19.2, aty ka një sër kriterësh të cilat duhet plotësohen nga partitë, pa ato të jenë të mundura për të marrë fondet nga shteti sidomos. Në këtë rast, disa parti, sidomos ato të cilat janë të përfaqësuara në parlament, plotësojnë dy apo më tepër të këtyre kritereve dhe në këtë
rast marrin një shumë goxha të konsiderueshme, sidomos në proporcion me partitë tjera më të vogla. Në këto moment, si që thash edhe në fillim të fjalis, ne zirojmë automatikisht e ndekun midis një partije cila merë 70% të fondit, edhe një partije tjetër e cila merë fondet të pa krahasueshme ndërmjet kësaj. Për te kësaj, partitë të cilat janë të pa prezentuar, të pa në parlament, ato marrin pak ose as pak, shumicën e kohës as pak, prej fondit, edhe rrjedhimisht nuk munden të bëjnë fushatën njësoj si një parti e madhe, e cila për te i fakti që janë parti e vogël, i vendos edhe në një pozit më të vështirë. Sërisht, këtu partitë e vogla janë në një pozitë të vështirë për faktin se i duhet të nisen fushatën, edhe këtë e them në thonjësa, goxha për para partive të mdhaje, sepse duhet mbledhin ato firmat që të regjistrojnë në KQZ, për para, ndërko që të tjere, mund të ke nisër fushatën para zjedhore, në mënyrë aligjore, shumë me herët, edhe ndërko nuk i duhet asë marrin këto dy javshe në mbledhje së firmave për para se të munden të fillojnë me fushatën e vetë. Mirë, na shkrajsi që unë të pata në studio, besi kemi prekur disa nga çështjet kryesore, do të kemi kohë para, ju besi do të jeni prezente edhe në media, sepse në fund ditës janë të rëndësishme dhe ato gjetje, rekomandime, raporte, edhe të bëhen publike, se në këtë mënyrë edhe informohen qytetarët, japim dhe një mesazh, kështu që besi do t'ju kemi sërish. Patjetër që po. Faleminderit, ishte kënaqësi. Shumë faleminderit.